Mirë rikthehemi në studio të dashur miq për të folur për atë temë që unë prezantova herët. Në fillim të këtij transmetimi do të flasim për divorcin. Sigurisht që kemi folur në këtë studio për procedurat, si ndodh, çfarë ndodh, por në fakt sot do të dedikohemi gjerësisht tek fëmijët. Fëmijët të cilët shpeshherë duhet të përballen me këtë problem i cili përket vetëm prindërve të tyre, por si preken ata? Sa të kulturuar jemi ne sot që fëmijës t'i lëm të kuptoj shumë pak nga ky proces dhe ta bëjmë atë si një gjë tepër të thjeshtë, edhe pse për dy partnerët është një element i fortë emocional i cili përjetohet në forma të ndryshme. Unë kam dhënë kënaqësinë që të kem dy psikologë sot në këtë studio, sigurisht ajo është mike e këtij transmetimi, zonja Oriola Pampuri, përshëndetje dhe mirë se vjen, është kënaqësi. Është kënaqësi gjithmonë e një. Ti e marr drejt për së drejti në fakt edhe me këtë temë përpost të tjerave, na ke sjellë edhe një broshurë të mirë hartuar dhe shumë bukur e cila ndihmon pafundësisht të gjithë psikologët, të gjithë njerëzit e tjerë, palët e treta që të sillen dhe të mësojnë se si sillen me një fëmijë i cili është bërë çfarë ndodh me fëmijën. Çfarë ndodh? Për ta kuptuar më tepër këtë gjë dhe për të shkuar drejt një zbeje të situatës që fëmia mos përjetojë trauma të forta. Dhe sigurisht do të flasim me një psikologë tjetër e cila merret drejt për së drejti në fakt me këtë çështje, duke qenë shpeshherë ajo e cila duhet të përballet me divorcet edhe duhet pikërisht analizoj situatën e gjendjen e një fëmije përballë një divorci me zonjën Alinda Sizmani, mirë se vjen, është kënaqësi që jeni. Faleminderit. Është e vështirë, edhe sado ne të flasim sot për divorcin, sado sot të themi që nuk është më një tabu, prapë e vështirë mbetet për një fëmijë apo jo. Është në fakt divorci unë e quaj kështu, është familja është pjesa e shëndetshme e shoqërisë. Domethënë nëpërmjet familjes ne më së miri quhemi të shëndetshëm. Divorci është plagë e shoqërisë dhe mbi të gjitha është plagë e familjes. Është i vështirë për të përballuar si nga fëmijët, por ashtu edhe nga dy partnerët. Por kryesisht janë fëmijët që ne shpesh i themi çdo kush, dhe që s'ka absolutisht asnjë informacion thotë që fëmijët janë viktima. Por pse janë? Nuk e din, ndoshta me detaje për shkak të mungesës së informacionit. Edhe në fakt ashtu është. Janë fëmijët që e përjetojnë më shumë këtë periudhën, këtë pjesë pra të plagë të shoqërisë, këtë divorc të prindërve. Një plagë që kam idenë nuk shërohet asnjëherë, ëh? Jo, jo. Apo mund të shërohet. Nuk mund të themi për fëmijët. Shiko, nuk mund të themi që nuk mund të shërohet. Është një plagë e cila nëse do të mirë menaxhohet nga të dyja palët, pra nga të dy, si nga nëna, ashtu edhe nga babai, mund të ketë sukses, pra mund të ketë një fund të suksesshëm. Në qoftë se ajo nuk do të mirë menaxhohet, pra nuk do të ketë mbështetjen të dy prindërve, atëherë them që do të jetë një plagë e hapur për të rjetën, pra do ketë pasoja. Sigurisht që kjo vlen për të diskutuar edhe do ta flasim. Çfarë ndodh sot në një proces divorci? Si cili është pozicioni i fëmijës? Domethënë aktualisht duhet më që ta pranojmë numri i divorceve është shumë rritje. E kjo është situash më përfatin e keq më nga njëra anë, por nga nga tjetër unë vetë personalisht nuk i përkes asaj kategori më thënë që me ndonë që me qënë se më thënë divorci është më në rritje, edhe për këtë arsye dhe familja është më në një krizë. Vetë kështu nuk e mendoj, por një arsye shumë thjeshtë, sepse unë vetë personalisht e mendoj në divorci si një proces shumë civil, nëse palët arrinë që të sillen në një mënyrë shumë civile, pra pa i përdorur fëmijët si trofeun e një procesi më gjyqësor. Sepse për fat të keq shumë herë vetë prindrit i përdorin dhe fëmijët si trofeun e një procesi më në gjyq, pra e more ti do ta marrun e gjëra më të kësaj natyre, sa më i acaruar, sa më problematik të jetë kjo lloj marrëdhënie, aq më e vështirë do të jetë edhe për fëmijët. Në rrugë ligjore, si vendoset pozicioni i fëmijës tek partneri? Shiko, fëmijët mbi moshën 10 vjeç pyeten nga gjykata. Kjo është e përcaktuar, pyeten vetë nga gjykata. Megjithatë, është shumë e vështirë, sepse ti ke dy prindërit e tu përballë, ke dy shtyllat e besimit të tua më përballë. Është shumë e vështirë që të thuash zgjedh këtë apo atë. Ka shumë fëmijë që thonë që unë e zgjedh, domethënë mamin, jo se nuk e dua babin. Pra e thon edhe këtë lloj gjëje. Është shumë e vështirë. Është shumë e vështirë kur vetë palën në një proces i kanë shumë të agravuar apo marrëdhënie. Shumë vështirë. Në moshën 10 vjeçare bëhet kjo pyetje. Po, herët çfarë ndodh? Moherët caktohet si në moshën 10 vjeç, si në një moshë më të mitur, gjithmonë kur ka një fëmijë të mitur, caktohet një ekspert në psikolog, domethënë që është i caktuar dhe është, më se thua, një lloj detyrimi ligjor. Dhe vetë fëmija pyetet në mënyrë më të hollësishme, pyetet rreth kushteve të banimit, pyetet rreth afeksionit se me cilin prind ka, pra arrihet që domethënë që të përcaktohet interesi më i lartë i fëmijës së mitur në një proces gjyqësor. Dhe zakonisht interesi më i lartë prezentohet që praktika e gjyqësore, më shumë e vendos
lidhur sepse roli i nënës është, si thua, në një rol i pazëvendësueshëm, por ka raste kur vendoset edhe për babain, ka shumë raste, sepse e kërkon, janë kushtet e banimit, është edhe një lloj vështirësie tjetër sepse nëna thonë nuk mund të ketë mundësi ekonomike për ta mbajtur e kështu me radhë. Janë shumë komponentë që bëhet. Si thua, në një lloj vlerësimi. Pra nuk është kaq e thjeshtë për ta vendosur. Por që do të vendosësh një fëmijë deri në moshën 10 vjeçare përballë një zgjidhje të tillë, çfarë ndodh me këtë fëmijë? Se kam idenë, kjo është një traumë edhe mua të më pyesësh sot, se kësë gjithë ti në nënë apo babaj. Të thujen shtullat e besimit, shumë e vështirë. Pra pe kam dramë dhe të merë shumë të maftë të zgjithë. Mendoj një fëmijë 10, deri 10. Në qofë se një fëmijë rritet një ambient të dhunshëm, me dy prindër që debatojnë tërkohës, atëra i fëmijë nuk është i shëndetshëm. Pra në porritet, nuk është e vërtet që porritet me dy prindër. Ai duhet ketë një ambient më të qetë, dhe ambientin më të qetë ja ofron edhe pse me dhimbje mund të themi divorci këtyre prindërve. Megjithatë, unë them që të dy prindët janë të rëndësishëm, edhe pse ata ndahen. Cila është këshilla që duhet i japim prindërve? Të dinë të komunikojnë dhe të ja shprehin këtë që po ndodh mes prindërve, të dinë të ja shprehin fëmijëve të tyre. Pra, mami dhe babi duheshin shumë kur lindë ti, kur u njohën, por tani nuk duhemi më. Por kjo nuk do të thotë që ne nuk të duam më ty. Ne të duam ty një lloj, ne do të jemi pranë teje një lloj, do të jemi pranë teje tërkohës, pra nuk do të mungojmë dhe ai nuk është se nuk do të qajë një fëmijë i cili përballet me një lajm të tillë, qan, ndjet, ka ankth, ka stres dhe prindi këtë duhet ta di dhe duhet ta mirë kuptoj. Dhe një nën, një baba duhet të ditë ja thotë që unë e kuptoj që ti do të qesh, e kuptoj që ti ndoshta nuk e kuptoj se si ndihesh, por e kuptoj dhimbjen që ti ndjen. Por megjithatë, duhet ta kuptoj që kjo periudhë do të kalojë. Por në qoftë se nuk ja themi, atëherë do të kemi pasoja më vonë, sepse ky fëmijë do të përballet me një fëmijë tjetër i cili ka të dy prindrit, atëherë do të rriqet. Nuk do shkojmë më, nuk do të afrohet më me fëmijët e tjerë, sepse do të ndje fëmijët ndjehen në stigmën, edhe stigmatizohen nga fëmijët e tjerë. Pra, un kam dy prindër, ti nuk ke, dhe ai nuk pranon më të luaj me fëmijët. Pra, në qoftë se prindi nuk ja thot në bazë të moshës, atëherë çfarë do të marrë ky fëmijë? Më parë përsëri po diskutonin që kanë janë fëmijë të cilët jetojnë në një ambient të cilët i marrin vesh të gjitha. Pra, jetojnë në një ambient ku prindrit diskutojnë pafund rreth këtij divorci, me dhunë, me fjalë të rënda, të cilat fëmia nuk do të jetë prezente. Është dhe diçka tjetër. Tema e divorcit është shumë e gjerë, ka shumë debat. Duhet të vetësoja edhe diçka tjetër. Mënyra se si ja themi, duhet të jemi shumë të kujdesshëm. Duhet të shikojmë moshën dhe në bazë të moshës duhet të dimë t'ia themi. Fëmia, Klevi, ka diçka. Kur nuk e beson, edhe pse këta dy prindër po ndahen, kur ata prindër kanë marrëdhënie të mira, kur nuk e beson që këta nuk do të bashkohen një ditë. Ai gjithmonë rri me shpresën. Deri në një adoleshencë, rri me shpresën që këta dy prindër ndoshta do të bashkohen. Dhe bën shpesh herë të pamundur. Dhe bën shpesh herë të pamundur. Po, unë kam patur klientë të mi, të cilët thonë dhe shprehen që fëmia është shumë i lumtur kur ata takohen, janë nga ata klientë që janë vërtet të mirë, prindër të mirë, të përkushtuar, që takohen me së bashku për hir të fëmijës. Megjithatë, çfarë ndodh sot, juve keni parë goxha reagime të fëmijëve në gjykatë apo jo? Më ka bërë përshtypje rasti i një fëmije dhe në fakt edhe për ta situash edhe për ta mbështetur edhe mendimin e kolegës sime e cila tha edhe në moshën 0 deri në moshën thon 2 vjeç, më fëmijët e vuajnë po njësoj, është e vërtet. Unë vetë kam pasur, thon se thuash një rast që e mbaj mend edhe sot. Ka qenë domthonë një vajzë në moshën 4 vjeç e cila edhe pse kishte 2 vite pa e parë nënën e saj kur ajo takohet pas 2 vitesh vetëm domosuash mendimin dhe me kërkesën time ajo e mbante mend. Kishin kaluar 2 vjet pa e parë nënën e saj dhe ajo e mbante mend shumë mirë. E kështë fiksuar shumë. Të janë fiksuar së pa parë. Ka të bëjë edhe me faktin që aroma i nënës, se tuash ndjesia, atashim i parë, thome nënën. Pra, domthonë, është ajo shtylla e besimit, domthonë që kam përshtypjen që nuk harrohet lehtë. Prindrit janë dy shtyllat kryesore në të besimit. Në momentin që këto shtylla bien, imagjinoni pak, domthonë se çfarë mund të ndodhë me një fëmijë. Kam idenë që është një traumë shumë e madhe për një fëmijë 4 vjeçar takoj nënën pas 2 viteve, ëh. Mendoj që është një shok i jashtëzakonshëm. Duhet të pranoj faktin që shoqëria shqiptare ende nuk e ka kaluar ose është në ato stadet e emancipimit, sepse ka shumë raste dhe kam parë raste ku për fatin e keq lihen edhe nga 2-3 vjet pa i parë, siç unë e thash edhe në fillim, fëmijët arrin që të përdoren si një trofe në procesin tonë gjyqësor. Janë shumë të rralla rastet kur prindrit e zgjidhin thonë me një marrëveshje, edhe pse vajzën ose djalin mund ta mbajnë thonë babai ose nëna, kontakti me palën tjetër të jetë i përditshëm. Vërtet unë e kam mbajtur thonë, domethënë le të kapim thonë një djalë në moshën 6 vjeç. Por, domethënë vet
prindi tjetër e çon çdo ditë në shkollë. Kjo është thuash në një lloj ndërmjetësi shumë e madhe, por këto janë raste shumë të ralla. Raste shumë të ralla, pa diskutim. Përse kemi kaq të vështirë të kuptojmë? Divorci me palën tjetër duket si një lloj divorci që bëhet edhe me fëmijën, jo vetëm me prindin. Deri më thon deri në këtë mas arrin që të janë shumica e rasteve për të ardhur keq, ha. Mbarë botën. Ka vëndet e Europës që janë të emancipuar e që ndërsa prindit luajnë akoma të mardhënjën e mirë me së tyre, për hirë të fëmijëve. Por, në mbarë botën do kjo, është një fenomen që nuk është vetëm shqiptar, është fenomen mbarë botëror, që në momentin që dy individ ndahen, ndoshta mund tjetë pak sa më efeksuar në Shqipëri, sepse është një fenomen i ri, të themi i ri, sepse 20 vitet e fundit është më i shprehur. Por them që ndodhë sepse në momentin që ata të dy ndahen, ata harrojnë që një, dikur kanë qenë të dashuruar, harrojnë që dikur kanë darë një shkratë së bashku, dhe befas bëhen armiqë të përbetuar më njëri tjetrin, dhe këto armiqësia shprehen dhe fëmijës. Është akti më i gabuar të ofendosh, të thuash fjalë të këqija nënës, fëmijës, nëna, të thotë fëmijës, për babajnë e ti. Sure. Ai ka të dy një lojë. Pavarësisht i kujt është fajs, sidomos kur flasim për fëmijë, se kur flasim për një moshë më të rritur, fëmijët arrinta detektojnë cili është fajtori. Në çfarë moshë mund ta dallojnë edhe pse mund ketë këtë presionin e madh të palëve? Shikoj, flasim për moshën. Apo gjithmonë fëmia e di që edhe në mosha 12-14 vjeç është adoleshenca. Fëmijët në këtë moshë kanë më shumë se kurrë nevojë për prindrit dhe prindrit zakonisht janë aty. Këtu fillojnë ta ndjejnë dhe të fajsojnë njërin apo tjetrin prind. Nga mosha 14 deri në 18 vjeç ata tërhiqen totalisht, janë më situash më independent, janë më të pavarur, janë të dhënë pas gjërave të tyre, pas miqësisë, pas shkollës, pas daljeve, pas argëtimit dhe nuk mendojnë fare. Thonë, "A më të bëjnë çfarë duan." Këta. I këta janë të rritur. Më pas rikthehen sërish. Në moshën 18 vjeç, situash rikthehet të jetë i vështirë divorci për fëmijët, atë për fëmijët, sepse ata fillojnë të ndjejnë nevojën e nënës, së babait, fillojnë ta shikojnë më me imësi fajin e tij, fillojnë në një farë mënyrë të bëhen gjykuesit më të mirë të sjelljeve të secilit prej prindërve. Dhe kjo është mosha në cilin ata arrin ta gjykojnë më së miri si njërin apo tjetrin prind, dhe pse jo të mbajnë dhe inat me njërin apo me tjetrin prind. Por faji ose gabimi më i madh është i prindërve. Ata, përpos të gjitha armiqësive që kanë me njëri tjetrin, ata duhet të jenë shumë të mirë për fëmijën dhe kurrë nuk duhet të fajsojnë fëmijën për faktin që sepse ka shumë prind që thon për fajin tënd unë undava me babin, ose ka dhe prind të tjerë që bëjnë tjetrën, që për hatrin tënd, unë kam ndetur të rjetë kam ndetur 20 vjetë, kam duruar babin. Kjo është gabimi akoma dhe më akoma e rëndë. Sepse fëmija të fajson akoma dhe më shumë ty si prind, sepse thot për çfarë sy ndete. Ti më ke bërë dëm, sepse unë gjithë këto vite kam duruar dhunën, verbale dhe jo verbale, të ju të dyve e kam ndjerë tek vetja. Pra të dyja janë gabim. Por, më e mira e mundshme është që edhe pse të ndarë e të bashkuar në mënyrë absolute dhuna nuk duhet të ekzistoj, kur them dhunë, jo vetëm dhuna fizike, por dhuna psikologjike është ajo që vret më shumë. Që vret më shumë. Por, dhuna nuk duhet të ekzistoj, por edhe kur janë të ndarë, duhet jenë sa më shumë miqësor, jo vetëm nëna dhe babaj, por edhe familjarët përkatës, duhet jenë sa më miqësor me pjesën tjetër të çiftit. Kjo është vështirë për ta kuptuar interesin thonë më të lartë të fëmijës. Vet prindërit gati e refuzojnë thonë në një mënyrë shumë të ndërgjeshme. Pra, ata duket sikur janë aty për interesin e tyre më të lartë, jo për interesin e fëmijës. Pra, nuk e kuptojnë, nuk e kuptojnë që ai është më thua absolutisht janë shumë egoist, pa diskutim. Dhe ka një luftë të pakuptim të shpeshherë që fëmia e pëson edhe më pas a reflektohet kjo në marrëdhënien e tij. Në marrëdhënie që krijon pa diskutim që po, ai është rritur në një familje shumë të dhunshme, është rritur më thonë në një familje ku më thonë vërtet mund të mos ketë pasur dhunë, do të thonë situash fizike, por mund të ketë pasur dhunë shumë të shprehur emocionale dhe psikologjike, dhe ai jam shumë e sigurt që e reflekton në të gjitha marrëdhëniet, thonë që krijon. Ai e shpreh që në fazat e adoleshencës, që mënyrën thonë se si reagon, sa i tërhequr, sa i ndrojtur, sa anksioz është, dhe jo më në marrëdhënie që do krijojë më vonë. E vështirë apo jo? Megjithatë, mund ta projektoj këtë Arlinda, këtë pjesë jam shumë dakord. Do të thënë, ai përjeton gjithë këtë ankth, të gjithë këtë izolim, të gjithë këto probleme që ka përjetuar në fëmirinë e tij, mund të zhvendos në familjen e tij. Por nga ana tjetër, mund të bëhet edhe një korrigjues i mirë. Pra, mund të krijojë mund të krijojë efekt i kundërt. Gjithë këtë periudhë keni parë fëmijë që thonë,
Unë do bëj diçka ndryshe nga mami dhe babi. Unë do sillem kështu. Dhe ka shumë nga ata që sot janë adult, pra janë të rritur, të cilët ato që kanë projektuar në fëmijëri, ato që nuk kanë dashur ta shikojnë nga prindërit e tyre, kanë bërë të kundërtën te familja e tyre. Dhe pse jo, kanë një familje shumë të shëndetshme. Është vërtet. Është vërtet, është shumë e vërtet kjo gjë dhe kjo ndoshta duhet lançuar edhe duhet folur edhe duhet dhënë si shembull edhe si model për të ndjekur. Si ndodh sot një proces i pyetjes së një fëmie? Çfarë do lloj moshe qoftë ai në gjykatë? Se kam idenë edhe kur fëmia thirret në gjykatë, edhe kur vendosen atë bankën për të pyetur sa do. Jo, nuk ulet në bankë, jo nuk ulet. Domethënë, si thash procesi është çik më shkrifat, sepse kuptohet që është shumë sensitive çështja kur flasim se thuash vetë për fëmijët e mitur, pyetet gjithmonë nën, domethënë pyetet nën eksperiencën, por jo vetëm edhe nën praninë e një psikologu. Dhe pyetjet domethënë nuk i bëhen në një mënyrë shumë të drejtë për drejt, nuk domethënë dhe nuk pyetet kur pse do të rrish me babin. Domethënë si thuaç domethënë një lloj pyetje që e kufizon dhe e vë fëmijën në një përgjegjësi shumë të madhe. Kështu që pyetjet janë gati indirekte, domethënë çfarë bën, domethënë atë në shkollë je, po ti domethënë ku arrin që të ndjehesh, domethënë më mirë, neve e dim që ti i do ato të dy, pra domethënë janë pyetje shumë delikate, domethënë nuk janë pyetje që e vën fëmijën, domethënë në një përgjegjësi dhe në një, domethënë se thua në një lloj presioni të madh, domethënë psikologjik. Jo. Nuk do. Shpesh kemi raste suksesi. Ku prindrit dëshirojnë më të mirë nga ty. O, janë të ralla sepse kjo ka të bëjë me nivelin arsimor, ka të bëjë me nivelin kulturor, ka të bëjë me nivelin, domethënë shoqëror, se nga cila shtresë shoqërisë vijnë, kështu që janë shumë të ralla rastet. Janë shumë të ralla rastet ku kuptohet interesi më i lartë i fëmijës së mitur. Janë shumë të ralla rastet kur prindrit janë pak ose as pak egoist. Unë e thash edhe në fillim, është domethënë fat i keq që sot prindrit domethënë në Shqipëri e shikojnë domethënë e shikojnë ato fëmijë si një trofe ku e fitova unë dhe kjo është tashmë domethënë gjëja ime. Jo, është shumë pak, shumë pak. Është shumë rasti pafund ku nëna ushqen urrëtitje të papar për babain, ja tregon të gjitha situatat, madje shpeshherë kur kemi edhe raste të tjera të martesës së babait kryesisht, ëh, unë ndikoj. O raste tashmë kur ndodh në këtë rast, efekti është shumë i tmerrshëm sepse e ushqen, ja e shikon se si na braktisi, shikon se çfarë ka bërë, për fatin e keq më nuk e menjëhon dot. E njëjta gjë ndodh edhe me palën tjetër, shikoj çfarë ka bërë mamaja, pra merren edhe me jetën post divorcit. Dhe jo vetëm në ato marrëdhënie, kështu që është shumë e vështirë. Kjo është shoqëron gjatë gjithë kohës, ëh, dhe mendoj që me një fëmijë rritur në këtë presion, duhet të jetë nuk di që të arritë të krijojë atë botën e vet pa u ndikuar, që të jetë të krijojë unitetin e tij, atë unin e rëndësishëm, ëh. Është gjë e rëndësishme. Kam idenë që këtu gjizohet, ëh, dhe prandaj ne kemi raste të prindërve, fëmijëve të ardhur nga familje divorcuara të niveleve të mëdha të krimit edhe të abuzimeve, qoftë edhe me veten e tyre, më pas me shoqërinë, ëh, janë më të predispozuar këta. Patjetër që janë më të predispozuar, nuk dua ta nxit. Jo, sigurisht nuk e nxit, por për të kuptuar pak edhe se si prindërit duhet të sillen. Po, sonë krizën e identitetit, sepse në një farë mënyrë nuk kanë mundësi. Ne kemi të gjitha ato fazat e zhvillimit janë shumë të rëndësishme, sidomos deri në adoleshencë, fazat e zhvillimit, duhet jemi të kujdesshëm që të rrisim fëmijë të shëndetshëm, pra ti nxisim që ti kalojnë me sukses të gjitha këto faza. Në qoftë se nuk i kalojnë, atëherë kemi atë krizën e identitetit, kemi mospranimin, kemi pra mungesën e formësimit të shëndetshëm të tyre, kemi një personalitet jo ashtu siç duhet, kemi pse jo kemi persona me personalitet të shumë fish, të cilët e kanë fituar fal këtyre krizave që kanë kaluar në fëmijëri, përfshirë divorcin. Unë do të thoja, pjesa e prindrimit, pra prindrit janë pjesa më e rëndësishme dhe e them shpesh është shoqëria, por familja është pjesa më e rëndësishme e formësimit të personalitetit. Shumë që po na dëgjojnë, thonë po mirë si do të ndodh kjo kur dy prindër janë të divorcuar? Ndodh. Kur këta dy prindër janë kaq paqësor me këtë fëmijë, kur nuk e trajtojnë si një objekt, pra e trajtojnë si një qenie më vete, siç janë dhe ata, si individ. Si individ. Dhe kur e lejojnë të formësohet, shëndetshëm, të krijojë kreativitetin e tij, të dalë, të jetë social, e di që të gjithë këtë situatë, ky fëmijë pëson, për shembull, kemi fëmijë të heshtur, kemi individ të heshtur, janë ata individët të cilët nuk flasin dhe janë shumë të vështirë që ti lexojmë, janë shumë të vështirë që ti kuptojmë. Pse e kanë këtë? Sepse nga kjo tërheqja sociale që kanë pasur gjithkohës, tërheqja sociale përpos të gjitha vështirësive të tjera është pjesa që i shoqëron gjatë gjithë periudhës së tyre të rritjes. Dhe nëse e kanë fazë pas faze mungesa dashurisë, afeksioni. Mungesa dashurisë, afeksioni, mbështetja, të gjitha këto janë faktorë të rëndësishëm për rritjen e fëmijës. Nëse nuk ja japin të dy prindrit, nëse të dy prindrit kanë armiqësi, mendojnë vetëm për veten e tyre, si të zgjidhin problemet, si të fajsojnë njëri tjetrin, dhe fëmijën e lënë aty në cep, atëherë çfarë do të ndodhë me fëmijën?
atëherë kemi një fëmijë, nëse prindi ja kërkon, çfarë kërkon prindi duke fajsuar një tjetrit? Absolutisht asgjë. Thjesht kërkon tregon egoizëm dhe kërkon me dhunë dashurinë. Nuk mund ta marrë askush me dhunë dashurinë. Dashuria fitohet. Dhe si fitohet? Fitohet nëpërmjet dhënies së dashurisë. Dhe ne të rritur nuk na merr askush me dhunë dashurinë. Nëse dim, nëse njohim individin, nëse dikush na ofron dashuri, mbështetje, ngrohtësi, atëherë shkojmë tek ai njeri. Ashtu është dhe fëmia. Sado ti thuash një fëmijë që babai është i keq, babai bëri këtë, ai sërish e do, sepse ai e shikon në mënyrën e tij. Sado ti thuash për nënën, përsëri ai e do, sepse e shikon në mënyrën e tij. Ai e vlerëson vetë se kush është i mirë dhe kush është i keq. Pra dita vlerësoj. Thjesht i jepin dashuri, ngrohtësi, mbështetje. Të gjitha këto të dhëna së bashku nga të dy prindrit të turisim një fëmijë të mirë. Dhe ai divorc, ndoshta ato pasoja të këtij divorci do të kalojnë mirë dhe do të rritet një adult si gjithë. Pa diskutim. Në momentin që i ka domosdoshmë prezant në jetën e tij si nënë ose si babai, nuk ka sepse të ndihet keq pa diskutim. Ka edhe raste shumë ekstreme kur futen zyrat e përmbarimit që të iniciojnë edhe këto takime. Domthonjë që këto janë raste më ekstreme, pa diskutim. Kaq të forta janë palët në këtë proces. Dhe kaq shumë kokfort, kaq shumë egoist, domethënë sa nuk lëshojnë fare derisa futen zyrat që të ekzekutojnë një vendim se si do takojnë fëmia nën ose babai. Janë më tepër rastet kur fëmia është në prindërimin e nënës apo të babait. Këto raste. Për fatin e keq duhet thonë që domethënë vetë si thua kjo praktikë në gjyqësore e lejon fëmijën më shumë që të rrinë në përgjegjësinë prindërore të nënës. Dhe si rrjedhoi raste të tilla janë tek nëna. Pa diskutim se mund të ndonë thonë që babai e krijon jetën e tij, arrim thonë që të domethënë që të krijojë si thua një familje tjetër që të martohet, ndërkohë që nëna vazhdon dhe ndihet shumë xheloze pse ai e ka bërë këtë gjë. Urrejtja dhe si thua ai lloj egoizmi shprehet dhe i transmetohet fëmijës drejt për së drejti. Si mund të ndodhë kjo me një nënë? Shko, nuk i ndodh nënës në raport me fëmijën, jo se nëna nuk e do fëmijën. Është nëna e cila nuk e ndan dot vuajtjen që mund të ketë pësuar nga babai, nuk e ndan dot. Që mos ta, që mos ta ngatrojmë. Ndodhi me një nënë e cila që në momentin e parë kur e sjell në jetë këtë fëmijë lidh instinkte të jashtëzakonshme që nuk mund të mendohen edhe nuk mund të konceptohen. Ti parasysh sot duhet kuptojmë edhe domethënë sot domethënë vetë rritja e një fëmije sot është pak e vështirë sepse domethënë nuk është si dikur. Sot domethënë thuash më një fëmijë kushton. Kopshti kushton, thon shpenzimet e tjera, kështu që ke parasysh që edhe ajo pjesa e pensionit që vet pala tjetër duhet domethënë që të paguaj, nuk është se ndodh domethënë gjithmonë. Kështu që edhe kjo e agravon pak sa situatën. Pra, janë domethënë si thua një sër elementësh që e rëndojnë. Nuk është thjesht që ai ose ajo, domethënë nuk e ka qef fëmijën ose edhe palën tjetër dhe kjo gjë ndodh. Jo. Po kam një që është edhe trauma e vetë individit, në këtë rast, nuk mund ta themi. Ta kam përshtypjen Arlinda dhe më mirë se jo, të pensionet ushqimore janë të shumta, nuk i paguajnë. Pjesa e marrjes më kujdestari të fëmijës, janë të pakta nënat që ja lën babait me dëshirë. Shumica e nënave duan të marrin vetë. Po, pa diskutim. Pavarësisht pensionit. Jo, rrit, më nuk thash këto, domthon Klevi sa që nënat i marrin, po sa domthon sa e vështirë është, domthon se thua domthon si mundet që një nën nuk e lën domthon fëmijën që të takojë babain. Fakt nuk e lën. Nuk e lën lidhur vetëm me pensionin ushqimor, sepse edhe pala tjetër nuk e paguan. Nuk e lën, domthon unë njoh një nga rastet që unë njoh dhe më vjen shumë keq për atë vajzë e cila ka një lloj jete të dy fish kur shkon tek jati është super i lumtur dhe kur shkon tek jema është një mbyllje totale edhe vazhdon të dëgjoj sharjen e të nënës për partnerin e re të jatit edhe vetë pse ajo adhuron edhe e do. Në fakt ka edhe prandaj të them që si mundet një nën të bëjë një gjë të tillë sado probleme të ketë kur vjen puna tek jeta e një fëmie. Problemet Klevit, problemet e një nëne kur të rritur një fëmijë përballë një fëmijë janë të pafundme. Dhe këto e bëjnë atë e bëjnë më egoiste, e bëjnë më posesive, e bëjnë më mbrojtëse, më të theksuar ndaj fëmijës së saj. Dhe mendon që të gjithë të sakrificët që un po bëj nuk do ta ndaj me askënd tjetër, sepse i quajnë sakrificë të vetën. Dhe përposa asaj është dhe kjo inati që ka kundrejt ish bashkëshortit, të gjitha këto mbledhen së bashku për mos lejuar, por nuk është normale, nuk është normale. Unë besoj që kjo duhet jetë në fazën e parë të divorcit, më vonë duhet filloj të jetë pak më... Kjo e pensioneve ushqimore është shumë problematike. Në përgjithësi, më thënë
baballarët nuk i paguajnë. Dhe kjo është shumë problematike. Kjo vese e rëndon situatën, për diskutim. Sepse ata ose i përmbahen asaj domosdoshmë tarifës fikse që është e përcaktuar në thënë vendim thënë gjyqësor ose nuk paguajnë fare. Mirpo sot mund të thuash domosdoshmë një fëmijë kushton. Nuk është e lehtë që të rrisësh një fëmijë. Është shumë e vështirë, kështu që duhet domosdoshmë që të mbahet parasysh ky si element. Parajgjohen sot fëmijët të cilët primet e tyre janë të divorcuar. Ka filluar të bjerë në Shqipëri. Për shembull, unë di mbaj mend klientët më që në vitet e para, domun para 5-6 vjetësh vinin dhe thonin fëmia im stigmatizohet në shkollë, çfarë ti bëjmë, si të sillemi. Por më parë po, stigmatizohesh, sidomos në klasë të parë, është ajo periudha që fëmijët fillojnë ta kuptojnë vetë dhe fëmijët e tjerë dhe fillojnë të ndjejnë mungesën e njëri të prind. Dhe edhe pse mund të mos stigmatizohen, fillojnë ta ndjejnë ata. Fillojnë të ndjehen të ndryshëm nga të tjerët. Tepër në rastet ku mungon për shumë kohë një prind. Patjetër, patjetër. Stigmatizoheshin. Tani ka filluar të bjerë kjo stigma kundrejt fëmijëve me një prind dhe ka filluar të bjerë për një arsye, më vjen keq ta theksoj, sepse është rritur dhe numri i divorceve. Brenda një klase mund të ketë disa fëmijë me një prind. Kështu që kjo është një arsye pse ka rënë stigmatizimi, por ka dhe arsye të tjera. Fëmijët, shumë prind në shtëpi flasin me fëmijët e tyre dhe u thonë që janë me një prind sepse prindët e tyre, këtë që thash unë, pra dinë të komunikojnë me fëmijët. Pra, sikur se flasun me fëmijët e mi, flasin dhe të tjerë plot, që fëmijët, prindërit e tyre u deshën ndërë një periud, më pas nuk u deshën më, për ata i duan për sëri. Pra ata janë, a i ka të dy prindët, dhe babin dhe mamin, pa mërë si ka bashkë si ne, si ka në jashkë. Dhe kjo ndoshta e ka ullur stigmën kundrejt fëmijëve të tjetë, dhe ka bërë mirë, dhe kjo bën mirë, dhe më dhenë, ndikon një rritë shëndetshëm fëmijët. Një rritë shëndetshëm edhe i vënë ata pak më të egër, jo negativisht, po për ta përjetuar më të mirën, më tepër sa fëmijët e tjerë dhe për ta shijuar frika më e madhe e një fëmijë është vetëm në faktin që a do ta takojë nënën ose në babain, si thua është çdo ditë, a do ta ketë më prezente në jetën e tij çdo ditë. Po kjo është një tmerr. Kjo është frika më e madhe, më thonë një fëmijë dhe kjo lloj frike duhet që të hiqet vetëm, domethënë si thua me një lloj thonë marrveshje, thonë në thonjta, do të thënë nëpërmjet vet atyre palës në proces. Janë vetëm palët që e rregullojnë këtë marrëdhënie. Ata e zgjedhin thonë mënyrën ato mënyrën dhe stilin e re si thua tashmë të asaj jetese që ndodh pas atij procesi. Janë vetëm palët. Nëse palët janë shumë civil, ata janë shumë sigurt që do ta zgjidhin. Po të bëj rolin e prindit, sepse jeta e fëmijës për prindin është mbi gjithë, ai dhe veten e vet mund ta mohoj shumë thjesht kur bëhet fjalë për fëmijë. Megjithatë, është kjo mosha 7 deri në 12 vjeç, fëmijët fillojnë bën pak pragmatist, pak fare, fillojnë janë pak materialist, duan të plotësojnë shumë gjëra. Dhe ai që e plotëson pas faktit që prindët ndahen, frika e ndarjes së prindërve, kanë këtë frikën që nuk do të kenë më të njëjtat materiale, nuk do të kenë më të njëjtën dhomë, kanë frikë nuk do të kenë më të njëjtën shoqëri sepse shpesh ndodh kjo është vendosja nga njëra shtëpi në tjetrën dhe gjitha kjo ndikon në stres, i streson këta fëmijë. Dhe është edhe kjo është diçka interesante, por do të thotë diçka tjetër. Fëmijët ndikojnë dhe pozitivisht tek prindrit, sidomos fëmijët e moshës shkollore. Duke shkuar në shkollë, duke biseduar me bashkëmoshatarët e tyre të cilët mund të kenë të njëjtin problem, mund ta sjellin shpesh fëmijët janë këshilluesit më të mirë për prindrit e tyre. Shpesh një fëmijë në vend që ta këshillojë nëna atë, e këshillon fëmia nënën. I thotë që dëgjoj se në shkollën time është dhe një fëmijë tjetër i cili po mami dhe babi aty shkojnë. Pra, mund të bëhet në një farë mënyrë një rregullator i mirë për familjen e tij. Dhe shpesh ndodh. Këta janë fëmijë, do të thoja në thonjza paksa të vuajtur ndryshe nga fëmijët e tjerë dhe bëjnë të pamundurën që të bëhen ata kur shikojnë një nënë të stresuar, një nënë që vuan, të bëhen ata këshilluesit më të mirë për prindrit e tyre. Kjo është jashtëzakonisht. Megjithatë, ka shpeshherë edhe rasti ku fëmia ka qenë ai i cili ka ndaluar të ndodhë një divorc, jo në atë rastin kur prindrit kanë ndetur për hir të fëmijës, dhe që këtë besoj të tremur do ta pranonin, që për hir të fëmijës dy prindër të vazhdojnë një jetë të tmerrshme, edhe të ai fëmijë të rritet në një presion të tmerrshëm, sepse sado ketë një lloj aktrimi, diku do të shpërthej apo jo. Adoleshentët çer maskën e të dy prindërve, sado të kenë aktruar të rjetën adoleshencë. Është adoleshenti ai që edhe i akuzojnë, unë kam idenë që i akuzojnë për paftësi, për nuk e di për një shtypje të vazhdueshme, zakonisht për fatin e keq në Shqipëri themi të mashkullit ndaj femrës në këtë rast, kur vendosin të rrinë bashkë, por sigurisht që jetët e tyre bëhen ndara. Megjithatë, kur flitet për divorcin është temë shumë e gjerë. Nuk do të mjafton as pak minuta për të folur në lidhje me këtë gjë, por në fund çfarë mund të themi në lidhje me ata prind që ato çifte që edhe ndoshta po na ndjekin dhe janë në një gjendje jo të mirë emocionale. Ata që janë në një gjendje jo të mirë emocionale, le ta shikojmë thonë se thuash pjesën e divorcit si një proces shumë civil. Dhe të sillem thonë si të tillë.
pa ingaturuar interesat dhe nevojat e fëmijëve, domethënë, në atë lloj procesi. Është shumë delikat i proces, por që vet interesi duhet, pra interesi më i lartë i fëmijës së mitur duhet, domethënë, që të prevalojë, domethënë, mbi interesat dhe mbi egoizmin e prindërve. Ëh. Kjo është vërtet e rëndësishme. Kjo është ajo që do jap. Ka prindër me shkruaj të cilët luftojnë deri në fund për të marrë prindërimin e fëmijës së tyre. Po, por, domethënë, pjesa më e madhe e bëjnë vetëm për inatin e bashkëshortes, jo sepse mund t'i përkujdeset. Duhet ta pranojnë, domethënë, që një baba nuk mundet, domethënë, që ta ushqejë domethënë me gjithë fëmijën e tij. Është komplet e pamundur. Apo domethënë që ta rrisë, që t'i ndrojë pelenat, e gjëra domethënë të kësaj natyre. Është shumë e vështirë, është shumë e vështirë, kështu që edhe kur ndodh, ndodh vetëm për një arsye të caktuar. Për arsye specifike që sigurisht, për arsye madhore pa diskutim. Me nënën. Edhe tashimin do të me nënën. Kam idenë që është më rëndësishme rritja me nënën sesa me figurën e babait, ëh. Absolutisht, atashimi pa nënë. Ne themi shprehemi shpesh atashimi i sigurt dhe atashimi i pasigurt. Dhe kur flasim për këtë, atashimi është lidhja, lidhja e fortë me nënën dhe me fëmijën, nga 0 deri në 7 muaj është kulmi i këtij atashimi. Dhe kur flasim për këtë lidhje, pra që fillon kryesisht arrin zhvillohet, merr formimin e duhur në 4 muaj deri në 7 muaj arrin kulmin. Flasim për nënën, jo për babain. Ndaj dhe është ajo që rëndësishme nëna. Dhe ndaj është vendosur edhe kjo mosha 10 vjeçare, sepse në moshën 10 vjeçare fëmia ka arritur të krijojë atë identitetin e tij dhe të krijojë atë të tij mendimin, të ketë një mendim. Të jetë bindur për vendimet që merr. Dhe nëna është shumë e rëndësishme. Kështu që duhet të jetë patjetër ajo e cila në një farë mënyrë edhe kur partneri është jo në rrugën e duhur drejt një divorci civil, ti ajo e cila duhet bëj kthesën e duhur edhe besoj kjo do të ishte edhe këshilla sepse duam apo nuk duam ne një fëmijë përballë një divorci sigurisht që do të reflektoj probleme nëse ai nuk trajtohet siç duhet apo jo. Është kjo thelbi besoj që ne diskutojmë sot. Me dëshirën që të ketë sa më pak divorce për arsye të kota, sepse dëgjojmë arsye nga më të kotat për cilat ndodh një divorc, të merret parasysh që fëmia nuk ka absolutisht asnjë lloj faji apo asnjë lloj lidhje me jetën e dy njerëzve majoren të rritur të cilët vendosin vetë për fatet e tyre dhe nuk mund të vendosin në kurrizë të fëmijës apo me fëmijën. Apo jo, është kjo ajo që del për detyrë të themi, apo jo, Oriol? Është vërtet. Pra, divorci është, në qoftë se është një pjesë domosdoshmëri për zgjidhjen e një problemi në familje, ai duhet të ndodhë. Por pjesën tjetër e kanë të dy prindrit. Pra janë ata të cilët duhet të mendojnë mirë për të marrë masa për fëmijën e tyre. Është një gjë e tyre, nuk mund të thotë. Është një gjë e tyre dhe fëmia është thjesht një qenie e pafaqshme ndaj të cilës duhet një kujdes shumë të veçantë. Me lumë shpresoj që të jetë kështu. Ju falenderoj shumë për prezencën tuaj sot në studio për këtë temë të rëndësishme. Kemi zgjedhur të flasim kështu në këtë fillim jave, edhe pse një temë që shumë kush është e rëndë, por që duhet folur, aq më tepër kur flasim në këtë 2015, e cila vazhdon të ketë një numër të tmerrshëm edhe të lartë të divorceve. Se çfarë tregon kjo emancipim apo një trëndyje të familjes shqiptare mund të jetë një tjetër temë diskutimi, por le të mbetemi tek fëmijët dhe ata të lëmë të jetojnë fëmirinë e tyre dhe jetën e tyre.